Shoqata e shkrimtarëve shqiptaro-amerikan feston 25 vjetorin e saj në New York. Shoqata e shkrimtarëve shqiptaro-amerikan do të shënojë një moment të rëndësishëm historinë e saj në organizimin e një galaje jubilare me rastin 25 vjetorit të themelimit. Aktiviteti do zhvillohet në 12 prill në Bronx të New Yorkut dhe pritet të mbledhë një numër të madh shkrimtarësh, artistësh, dashamirësh të letërsisë shqiptare. Festimi do mbahet nga ora 12 deri në 17 në ambientet e Maestro Cathedrals. Organizatorët theksojnë se ky përvjetor shënon një çerek shekulli punë dhe përkushtimi për promovimin e letërsisë shqipe dhe për mbështetjen e krijimtarisë autorëve shqiptarë në diasporë. Gjatë këtyre 25 viteve, shoqata ka organizuar 10 veprimtari kulturore, promovime librash dhe takime letrare që kanë ndihmuar në ruajtjen e identitetit kulturor të komunitetit shqiptaro-amerikan. Një nga momentet të veçanta do të jetë nderimi i poetës së njohur shqiptare Lulieta Leshanaku, e cila do shpahet antare nderi i shoqatës.